Kampionati i pesti ping-pongut midis shkollave nëntëvjeçare të Durrësit ishte aktiviteti i radhës sportiv i organizuar nga Qendra Kulturore e Fëmijëve. Secila shkollë pjesëmarrëse në këtë kampionat u përfaqësua me 6 nxënës, 3 djem dhe 3 vajza. Masiviteti dhe gara e fortë sportive mes nxënësve ishin dyti pare dalluese të këtij aktiviteti. Specialistë të ping-pongut dhe mësues të edukimit fizik shprehen se aktivitetet të tilla jo vetëm rrisin masivitetin në sport, por shërbejnë edhe për spikatin dhe evidentimin e talenteve. Kë ishe ben masivizimit dhe nga masivizimi mal del cilësia që neve të shqipo evidentojmë në gjithë shkollat elementet e grupit parë që i themi në Qendra Kulturore nga klasa 4 dhe në klasa 5 dhe nga klasa 6 dhe në klasa 9. Si një ndër specialistët e ping-pongut dursak, si e shikoni ping-pongun sot? Unë mendoj që vitin tjetër ose ky vit që vazhdim, mendojmë që si duhet ta qojmë sigur dikur si në kohën tonë. Aktiviteti po shkon shumë mirë, janë krijuar të gjitha kushtet në shkollën tonë për zhvillimin e këtij aktiviteti. Këtu evidentohen edhe gjithë talentet e reja që mund të jenë nëpër shkolla të ndryshme të qytetit. Shpresojmë që të tilla aktivitete zhvillohen sa më mirë, sa më shumë edhe sa më shpesh, që të shikojmë dhe elementet e reja që mund dalin nga llojet ndryshme të sporteve. Në përfundim të kampionatit u shpallën dhe fituesit për djem dhe vajza sipas kategorive për kat. Kështu në kategorinë e parë për vajza fituese u shpall Vesa Quhu e shkollës Turgut Ozal dhe për djem Oltion Ikonomi i shkollës Kushtrimi i Lirisë. Në kategorinë e dytë fituese për vajza u shpall Meki Sota e shkollës Vasilziu dhe për djem fitues u shpall Andrea Ranxha i shkollës Frym Dashurie. Dhe në kategorinë e tretë ishte shkolla Mihal Ekonomi e cila u shpall fituese si për djem dhe për vajza, ku për vajza fituese u shpall Alba Xhupi dhe për djem Erik Likaj. Për fituesit e vendeve të para dhe të dyta u ndan kupa dhe certifikata që u dorëzuan nga drejtuesit e aktivitetit.